është dita kulminante e festimeve, por pelegrinazhi është 5 ditor, pra 5 ditë dhe vjen edhe pas festave të besimit musliman, pra të Bajramit edhe pas muajit të agjërimit Ramazanit dhe është një moment gjithashtu për ta përmbyllur sa më gëzueshëm dhe festueshëm edhe këtë verë interesante për besimtarët musliman dhe bektashi, sepse edhe këtë më njëherë, pra këtu nuk vinë vetëm besimtarët musliman. Vin edhe të gjithë besimtarë, pra edhe njerëz të besimeve tjera, të cilët e ndajnë këtë fest për të treguar edhe njëherë se sa e rëndësishme është edhe harmonia fetare. Pra kjo nuk është një ditë që vën në dukje vetëm një element fetar, por vën në dukje një harmoni të jashtëzakonshme fetare. Ndjehem shumë i gëzuar kur shoh këtu në Tomor, kaq shumë pelegrin në këtë ditë shenjë që mbushin malin e Tomorit. Tomori sot është kryemali bektashive. Quka Abazali, ose Abazali Tomori, është një historim vete. Ne sot përurojmë monumentin madhështor në bronzë të Abazaliut, vepër në përjetësi, një hero për te korave dhe komuniteteve, figur emblematike e njerëzimit, i cili mbijetoi korave dhe përkujtohet me kaq përkushtim edhe mbas 1400 vjetësh. Ai mbetet një hero mbikoshëm, një hero i përjetshëm, një hero idealeve të larta njerëzore dhe një hero me shumë përmasa. Mjegullat e kohës nuk e zben atë. A ishtë konsideruar një hero mitik, një legend, por është edhe një hero real, i e një epokët saktuar. Ne bektashin të nderojmë Abazaliun, se desh Zotin, desh familjen e Ribetit. Në portretin e ti, shojmë shëmbëllëtyrën e heroit të admiruar, nga të gjithë në çdo kohë, një trim i pamohushëm, humanisti i jashtëzakonshëm, një adhurues i lirisë dhe i paqes universale, një ikone pa përsëritshme për njerëzimin. Mëshiri im Dereshat Bardhi, ish kryegjysh i botëror i bektashive, ka përcjellë në festën tradicionale në malin e Tomorit këtë mesazh, duke kujtuar me respekt jetën dhe veprën e Abazaliut. Në të vërtetë ne respektojmë Elibedin ton të mrekullueshëm, por ai është shembulli i qendresës, shembulli i trimërisë, shembulli i besës. Kujtimi i tij këtu në majën e Çukës në Tomor na ka frymëzuar ne shqiptarve të ruajmë si diçka të shenjtë dashurinë për të madhin Zot, dashurinë për Adhëdhën e të parëve, dashurinë për fjalën e mbajtur. Abazaliu që ka lorë si madh i trimërisë do të frymëzojë brezat e Zotit dhe të nesërmë të shqiptarve për të gjenë për të herë të dashuruar me drejtësinë shpirtërore. Në gjurëm të shkëllqyre të Abazaliut, në përshpate Malit Tomorit, ka nesur me 10 klerik bektashi. Këta të ndihmuar kur të herë, prej mirësis dhe dashurisë të poplit të Skaparit dhe të gjithë Shqipëris, mbajtën të gjallë frymën e besimin të Zot. Fryma e besimin të Zot është fryma e lirisë. Në mënyrë të veçantë, ne kujtojmë veprën e ndritur dervish Iljazit dhe të baba Ali Tomorit.